Ran maskat u vërtetuan gënjeshtrat. Gënjeshtra e qeverisës LSDM BDI-se mos marveshjet bilaterale me Bullgarin. Nuk do të jenë kusht për përparimin drejt bëjes nuk zgjati as 24 orë. Kështu thonë nga vëmëron të pëmëne, pas në nshkrimit të protokollit mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë. Si pas opozitës maqedonase, me protokollin e nënshkruar Maqedonia e Veriut, nuk do të negocioj me BE-n, por me Bullgarin për historinë maqedonase. Me protokollin në nënshkruar nga Ministria Jashtme Maqedonisë, ndryshimi historisë dhe ndryshimi teksteve shkollore bëhet kush për përvarimin e Maqedonisë drejt BE-s. Kjo qeveri tradhtare bëri dhe pranoi të ndryshoj historinë, të ndryshoj tekste shkollore, ose thë ndryshe, të hap bulgarizimin si kusht për negociatat me BE-n. Kjo u tha qartë sot, sepse në Sofia u bëhe qartë se protokolli bëhet pjesë e kornizës negociuese. Me fjalë të thjeshta, nëse Maqedonia e Veriut pranon bulgarizim, do të hecë drejt BE-s. Nëse nuk e pranon bulgarizimin, nuk do të avancoj drejt BE-s. Vëmëro DPM-n e shton se i kundështon fuqishëm këtë marrëveshje protokolle korniza antishtetërore, që kanë nënshkruar kjo qeveri antikomtare nga LSDM dhe BDI. Ata thonë se do të punojnë në mënyrë aktive për ndryshimin e kornizës e negociatave me Bashkimin Evropian, heqjen e nenëve dhe pjesëve të dëmshme të kornizës, të cilat janë dëm të plotë të popullit dhe shtetit Maqedonas.